Analisti njohur zbulon prapaskenat e bujshme, ja kush frikësohet nga dënimi i Berishës. Analisti Roland Gjafoku tha në një intervistë televizive se me arrestimin e Berishës të gjithë politikanët të cilët mund të kenë përtuar pistë ndihen të rrezikuar. Ai tha se gjithsesi arrestimi i tij nuk do të ishte një lajm i mirë për Shqipërinë, pasi ai ka dominuar politikën shqiptare për 32 vite. Kjo e tronditi politikën, por nga ana tjetër nuk është një lajm i mirë. Shqipëria politike me kryetarin e opozitës në burg, ai njeri ka dominuar politikën për 32 vite. Kur të shkruhet historia, nuk do të na vijë mirë si nuk na vjen mirë që Fatos Nano ishte në burg, që ish kryeministri Vilson Ahmeti ishte në burg. Nuk na bën derë në kjo që kryetari i opozitës të futet në burg, të lihet në arrest shtëpie. I pyetur nëse kjo është lajm i mirë për drejtësinë, Gjafoku tha: Steka është ngritur aq lart sa çdo politikan që mund t'i ketë bërë duart pis, duhet të gjej vendin e të futet, se kur u godit Sali Berisha, çfarë mund të pritet nga politikanë të tjerë?